inglês, alemão, galo, shqiptar, italis. Jam thellësisht i prekur nga mikpritja juaj. Dua që ta dini, më ka emocionuar te masë vala e nxehtë e përshëndetjeve dhe ftesave të shumë shqiptarve që më kanë shkruar gjithë këto ditë. Në fakt, më njëherë pas të mbaroi takimin në Athinë për të vizituar atje ku janë në të katër anët e Italisë, shumë faleminderit gjithëve. Plot prej atyre që më kanë shkruar me siguri janë dhe këtu. Shumë, por shumë faleminderit për praninë tuaj. Por shumë e shumë të tjerë janë largë në qytete, në qyteza të tjera atë këti vëndi mikë. Mirë njoje pa fund për dëshirën e madhe për të takuar. Dhe një përqafim të gjithve ku do ku janë nga kjo arene mrekullueshme, ku flamujt ku gjezi. Dhe tringjyrshit italianë dëshmojnë me të gjithë bukurinë e thjeshtësisë lidhjen e përjetshme me dy popujsh të cilët në dhjetra shekuj i ka bashkuar një det i tërë historie në këtë pellg të mesdheut ku edhe është ngjitur shpirti i Europës sotme. Ju, shqiptarët e Italisë, jeni shëmbëlltyra më rrezatuese e pararojave shqiptare të ribashkimit me Europën. Ju, jo politika, jo media, as biznesi, jeni përbashkusit më kryesor të dy brigjeve të Adriatikut në një hapësirë të vetme marrëdhënie të gjithanshme. Ju jeni fuqia më e madhe e rikthimit të arbërisë vjetër dhe të Shqipërisë re në shtratin natural të qytetërimit evropian. Ju, emigrantët e djeshëm shqiptar dhe qytetarët e barabart të Europës sotme, jeni krenaria shqiptare e mishëruar në një sukses frymëzues për misionin ton kombëtar të bashkimit përfundimtar me Europën demokratike. Faleminderit. Faleminderit. Sot kjo duket gjëja më e natyrshme në botë. Por dje, kjo duke gjëja më e pamundur në botë. Kur ju bët bartësit e fillesës tronditëse të këti misioni historik, mbi anijet e ndryshkura të Shqipërisë komuniste, ku siç do të thoshte, po t'ju kishte parë, udhëtari dhe historiani i shekullit 19, Jakob Filip Feldmerajer formësuat një trup si të gjigantëve shqiptar që prej 500 vjetësh dërgjeshin mes maleve. E stato un albanese. Me siguri të gjithë ata që e kanë shkelur Italinë në vitet 90
e kujtojnë këtë zile alarmi. E stato unë albaneze ishte avazi që shpon të veshin kur digjoj, që ron të syrin kur ledzoj, krus të shpirtin dhe ullë të kokën e shqiptarve në gjdo mjedis, ku shqiptari duhet jo thjesht të afshifte, po mundësisht të harron të fare të qënit shqiptar, për të pranuar si njeri i zakonshëm. Dhe ku njeri u i zakonshëm, shqiptari në kërkim të një jetë të re për mes një punët ndershme, ndjej si një person në kërkim për fajin e vetëm që ishte unë albaneze. Përplaseshin dy makina, gazetat shkruanin e stato unë albaneze. Ndodhte një grabitje, telegazetat lokale informonin e stato unë albaneze. Krye një vrasje, telegazetat kombëtare fillonin me lajmin e stato unë albaneze. E kam dëgjuar me veshët e mi, kur telegjornalja raportonte nga vëndjarja një krimi. Gazetari me mikrofon në dorë dhe me drita dhe makinat policisë që rrotulloheshin në sfondin e natës, raportoi l'assassino è scappato e non è stato identificato, ma c'è la quasi certezza delle forze dell'ordine che è stato un albanese. Edhe kur ikte në drejtim paditur, vrasi i panjohur ishte un albanese. Ky ishte shqiptari në pasqyrat italiane të atyre viteve. Kur ne u shfaqëm në dylbit e Italisë si një ashtënzjerje e rësirës fundetit, zhveshur nga gjithçka tjetër, përveç ëndrës së një parajsë lirie e cila na fitë lartë mbi ujë, gjysmë të vdekur, me forcën e papërmbajtshme të imagjinatës së ushqyer me vitet tëra nga valet e televizionëve italiane. Aso kohë, italianët nuk kishin fare stadinin që për para sa të preknin brigjet e Italisë. Shqiptarve ju jehon të shpirti nga libertaja dhe nga felicitaja e albanos dhe rominës. Ju buqiste gjoksi nga zhurma e ardhur deri në shtëpitë e tyre prej stadiumeve të Serie A-s dhe ju dukej sikur dhe kupën e botës 82-shit e kishin edhe ata pjesë të tyre. Ju ishte bërë mendja si një magazin sendesh të vjedhura nga valët e palishme të programeve televizive italiane, ku kishin futur çdo album të Celentanos, çdo trofet të San Remos, çdo reklam të Karuzelos, çdo fustan të Rafaelës, çdo personaj të telenovelave të Rajit dhe të Mediasetit, falësa e sa inkursionesh në përnat, në balkone dhe në taraca, për të kthyer antenat nga perëndimi, njësoj si që ushtria popullore kthente kundër ajrorët në pritje të avionve anglo-amerikanë. Italianët nuk e kishin fare idenë se përtej asaj që dukej, asaj jashtëzjerje njerëzore nga umnera e ferit dantesk të komunizmin matan Adriatikut dhe pamjes së albanezve që papritur filluan të shfaqen në përrrugut e Italisë si ata figurantët e filmave nga Mesjeta, duke ecur si të goditur mbrapa kokës dhe duke përsëritur amiko, ku do mbanin hapin, fshije një shpirt i marrosur më italian se italianit më të flakt. Një adhurim deri në vetmohim i një Italie që në mendjen e shqiptarve kishte marrë pamjen e një toke të shenjtë, ku gjendej parajsa e kësaj bote. Një dashuri e verbër pa kushte
e cila nuk i linte gjë mangut të gjitha dashurive më të mëdha platonike. Por fatkeqësia e madhe ishte se në të njëjtën kohë Shqipëria në sytë e Italisë dukej si një ekran televizori kur ikin dritat, e zezë, e palexueshme, e rrethuar nga errësira e një